që të dyja do kenë patjetër një efekt. E para sepse të qenit në pushtet, po flas tani për të majtën, për të paktën për qeverisjen qendrore, 10 vjet gjithmonë vjen me një kosto të madhe që është konsumi i qeverisjes. Edhe kjo nuk është është e padiskutueshme. Po nga ana tjetër, patjetër që është një faktor jashtëzakonisht shumë i madh edhe ndarja e opozitës në dy kampe. Unë personalisht gjithmonë në gjitha studiot televizive them që opozita është një aset kombëtar, edhe është ajo që më mban edhe qeverisjen në pozicionin e duhur. Sepse pa asnjë dyshimi, në momentin që ti nuk ke asnjë kundërshtar, në momentin që nuk rrezikohesh nga asgjë, pa tjetër që të duket vetja i plot fuqishëm edhe i lejon vetes të bësh pa fund edhe gabime se nuk rrezikon asnjë gjë. Në këtë sens, konsumi duhet jetë më i madh se gabimet teorikisht logjikohen që janë më të mëdha në rast se në logjikën tënde, Iris, në gjofë se opozita pa tjetër. Nuk për shkaqet e veta. Pa tjetër. Kështu që kjo ndarje e opozitës, dhe unë kam qenë gjithmonë një nga njerëzit që kam menduar që e vetmja mënyrë për të pasur shans në zgjedhje në Shqipëri, jo vetëm për zgjedhjet lokale tani, po edhe për ato të mëparshmet, kur ishin po flas për zgjedhjet e pjesëmit lokale, sa nuk po flas për zgjedhjet e 2021-shit, po flas për zgjedhjet e marsit, patjetër nuk mund të hyhet me dy krah, sepse ti ke një opozitë që është totalisht e lodhur. Vjen keq që ta them këtë, po është e lodhur. Partia Socialiste si e pe në 6 mars? Të angazhuar, të angazhuar? Partia Socialiste e pash të angazhuar, po jo me maksimalitetin e saj, për ilë vërtetës. Do me të nuk mu duk ajo Partia Socialiste që kur futet me motorët e saj në pushat, të shtu talisht angazhuar. Qartë. E para se që bëj fjalë për 6 bashki, e dyta, angazhimin e Partia Socialiste për shumë dhe kam parë në bashkin e Shkodrës. Edhe për ilë vërtetës pësëja, që nuk merë kur asë njëherë ajë shumë vota në bastionin më të madh të demokratëve në Shqipëri, për herë të parë pati një ndryshim votash. Domethënë fitoria pa diskutim ishte e merituar, i takonte zotit Gazmen Bardhi etj etj, por Bardh Spahia, por patjetër që diferenca për herë të parë ishte në një konkurim, ka qenë jashtëzakonisht e ngushtë.